është një gjë që është një sëmundje në këto kohë, ka kaluar në fazën e sëmundjes. Ata personat të cilët duhet, që e kanë këtë xhelozinë, duhet të trajtohen për para se të kenë një femër në krah. Dënim e vdekje, se jetën ta ka dhënë Zoti dhe ta merë vetëm Zoti. Po i këmë ti, ne më përpara s'kem qenë xheloze. Ju të reja ti një xheloze, një berë. E bërë vete që i vrete, se kësë vrete burë bërë. Qëfar mendimi keni për vrasët që vinë si pasur e xhelozit të mardhënjë, lidhur edhe me rastën e fundit që kanë ndodhur në asë tjerë? Atëherë, për mendimin tim, femra është e lirë të zgjedhë nëse do të jetoj, a nuk do të jetoj me një person. Xhelozia është një gjë që është një sëmundje në këto kohë, ka kaluar në fazën e sëmundjes. Ata personat të cilët duhet, që e kanë këtë xhelozinë, duhet të trajtohen për para se të kenë një femër në krah. Femra nuk është e askujt, femra ka të drejtë të jetoj. Po për zotrinë në astirë që vrau dy motrat, për rastin konkret? Për rastin konkret, jam pa fjalë, nuk mund të them. Çfarë dënimi meriton, sipas teje? Përjetshëm, burgim përjetshëm. Mund të jap mendim se më duket diçka absurde. Të me familje të rregullt. Pra nuk e logjikoni normale. Jo, absolutisht. Po ju? Edhe reagimin e të shoqes jo normale. Jo normale këto gjëra. Çfarë të bëjmë sot tani? Si të duk? Skandaloze. Nuk kam se çfarë. Çfarë dënimi meriton zotëria? Për mendimin tim dënim e vdekje. Se jetën ta ka dhënë Zoti dhe ta merr vetëm Zoti. Absurde. Çfarë dënimi duhet marrë personi? Që prau dy motrat? Të dishtetin, të dukata, prokuroria, zinë gjënë. Po të ishte me vdekje? Dhe që ka bua, qa du të thamë? Ti si ma ashtu, be, si që gënë? Si, qa du? Për shumë për rastën asë ti është kështë verë dhe motrat. Edhe janë organet për katë. Pra da burra që vrasin gratë. Dotri. E bërë vete që i vrete, se kësë vrete burë bërës. Do me thonë që ka fejnë gruaja? Po kërë e ka fejnë. Merë një, merë, ty, merë, tre. Me një të ka lekë shumë një, që e shumë jetë. Po mirë, përsa i ka drejtë e marë jetën asaj? Jo, jetë ka drejtë zote, e të një atë të jati, po të të nërmoj në rëmë bërësis, që është e. Nuk ka drejtë të rasën. Tani, ma nanën e burë apo të gruas? Si? Ma nanën e burrit apo të gruas? Jo, unë të burrit. Të burrit? Po. Po i këmë ti, ne më përpara s'kem qenë xheloze. Ju të reja ti një xheloze, një berë. Femrat janë më xhelose se meshkujt. Me thënë drejtë që shumë të komplikuar e janë të gjëra, po nuk ishte vërtet që do më nuk ishte drejtë që një bashkëshort ose një i dashur të vrasi një femër. Femra sepse femra është gjithçka. Është një nën, është një gjeni femërore, është një që mashkulli i gjet prenge e femër, ha? Si mund ta përulësh ti atë femër? Sepse mishkë sot më shumë i përulin femrat. Pa. Kështu që duhet pendohet sik më shumë mishkë për femrat. Çfarë dënimi meriton personi i fjalë? Me thonë drejtë ai do me si as ta dëshosh. Varet atje, ha? Sepse ka bërë dy krime. Ato do të thosh shumë krime, po dy herë të vrasë dy persona. Nuk e di. Faleminderit. Ignoranca. Po për rastin asnjë që shëvar dy motrat. Atë se di mund të konflikt interes. Ço dënimi mund të meritoj personi sipas teje? Se kam iden ligjet. Faleminderit. Ja, zemër po sa asgjë s'është e mirë të bësh, asgjë. Asgjë s'është e mirë, shumë keq, shumë keq. Mund të dallat më i madh kur bën. Nuk vritet. Njeriu. Nuk vritet gruaja. Ndaje, bëhe që ndush, jo të vritët. Që të një meriton e i përshmë? A i përshmë? Pa. Mos të egzistoj, që ajo, një e shmë? Duhe e nuk vritët, që dojtë të vritët. Që të një meriton e i përshmë? 4 milek më bënd të dy. Ata si këtu nga i të një që meriton të e ka nequr këta. A i dënon me vdekje të dënojt. Ja i këtë gjithë ata që vrasin gjerë. Faleminderit. Nuk di tani sa ka marrë, s'ti fare nga këto, ka marrë nga larë. Po, opinioni juaj, po ta. Më falni tani.